Qëndë mi më qonë në ora 7 mëngjesit, e prej shpis dalë në ora 8. Më pazar kry punë mas dita. Derin 5 shkoj në për krejt kafiqat. Në ora 6 janë isi me rypë në rrugë. Prente mi mujnë me punu. Po ma shumë kanë qef, mi u qu o në paret. Me dhe ata cigare e sene tjera. Ata më thojnë për qëtë punë të kena bo. Lypja e detyruar e fëmijëve është formë e shfrytëzimit të fëmijëve dhe është jo ligjore. Mos u jepni para fëmijëve që lypin, mos e përkrani shfrytëzimin e tyre.